Qeveria duket se po planifikon një tjetër metodologi për logaritin e qmime të vlerës të tokës në vend. Ajo do tjetë gati brenda vitit 2025, së bashku me një plan veprimi të detajuar për të luftuar korruptionin në zyrat kadastrale. Planet janë publikuar në dokumentin e masave prioritare të politikave në fushën e shtetit të së drejtës të nëzirë për konsultim publik nga ana anaj Ministrisë të Drejtsisë. Në dokument përcaktohet se plani i veprimit kundër korrupsionit për kadastrën do të jetë miratuar brenda vitit 2025. Reduktimi ndjeshëm i rastave korruptive në shërbimet e lidhura me regjistrimin e pronës brenda vitit 2025 përcakton një prej masave prioritare. Vendimi i Këshillit të Ministrave për metodologjinë e llogaritjes së çmimeve të vlerës së tokës dhe për miratimin e hartës së vlerës së tokës në Republikën e Shqipërisë, miratuar brenda vitit 2025, thekson më tej dokumenti Ku zbardh edhe një tjetër afat që u intereson shumë shqiptarve dhe ka të bëjë me procesin e digitalizimit të arkivave kadastrale. Digitalizimi i procesit të regjistrimit të pronës ka përfunduar brenda vitit 2030, përcaktohet në dokumentin e Ministrisë së Drejtësisë. Ndërkohë që dhe kompensimi financiar i pronarëve duket se do të jetë një proces që do të zgjatet për përtej kufijve aktual ligjor. Sigurimi gradual i mbështetjes së durë financiare për procesin kalimtar të kompensimit të pronave brenda vitit 2030 përcakton dokumenti qeveritar. Por nga nga tjetër të gjithë proceset kalimtare të pronsis, duket se do të shtyen të pak të në fund të kësaj dekade. Progres të lpsor në proceset kalimtare të pronsis brenda vitit 2030 përcaktohet në dokumentin e masave prioritare të shtetit dhe së drejtës, ku parashikohet gjithashtu funksionimi efikas dhe procesi registrimit të pronës bazuar në integritet i siguruar brenda vidit 2030.